Që kë krem është të u përfull qatë shumë që më duket s'ka familje shqiptare që nuk e ka në shpi. Fish, a mundeni me po fytyrën tem, qysh po shkëlqen prej çdo ane edhe ato me make-up? Që gjithmonë e kom pas problemin që nashti mu ka duk mirë fytyra pa make-up, po me make-up nuk më ka shkëlqy. Faleminderit prej kësaj kremit. Magia është një recept që është, do me thonë, me vite te një familje e krijume edhe kam përdorë gjithmonë. Ma këshyre? Na, që kjo nuk është normal, a? A je, më falem, a jeni të e po? Edhe kështu çfarë shkëlqime është që ku të preki lëkurën tem, ja nis me shkëlqy. Kremi është edhe për krejt ata që kanë shumë papastërti në fytyrë. Kremi është edhe për ata që e kanë nevojë një produkt e nuk dojnë mi përdor 300. Kremi është për ata që kanë, ja, ose ja nisin me pos rrudha, ose kanë rrudha. Kremi është për ata që e vlerësojnë lëkurën edhe dojnë me pos shumë të pastër. Dhe Magia si brand është një brand shumë serioz, edhe një brand që ju kushton çdo produktit tepër shumë vlerë edhe tepër, tepër, tepër i testojnë produktet në ekstrem. Kështu tash e kom vrejt kur jam kon Kosovë që nuk ka pas njëri që ka thonë: "Alis, qa po bën me lëkurë?" Edhe pe kanë ale kutime me më pyt.